Përshëndetje, atëherë sot do të flasim për përzierjen natyrore dhe artificiale. Është një material i përgatitur në PowerPoint për këto dy dukuri. Çfarë të përbashkësh dhe çfarë ndryshimesh kanë duke i shoqëruar me shembuj. Atëherë ky slajd tregon se nga ndryshon përzierjen natyrore dhe artificiale. Përzierja natyrore përfshin procesin natyror të seleksionit duke favorizuar speciet të cilat përshtaten më mirë situatës ose mjedisit ku jetojnë. Ndërkohë përzierja artificiale përfshin seleksionin artificial duke favorizuar karakteristikat e dëshiruar të organizmit. Të dyja së bashku kanë përbashkët procesin e seleksionit. Evolucioni përshkruhet më së miri nga teoria e Darwinit, e cila bazohet në 5 pika kryesore. Ndryshueshmëria, ku shumica e popullatave kanë individë të ndryshëm nga njëri tjetri të cilët i përshtaten ata në midis, mbi prodhimi, shumica e organizmave lën pasardhës më tepër se ç'mund të jetojnë në mënyrë që të llogarisin dhe humbjet e sigurojnë ekzistencën e llojit, lufta për mbijetesë, meqense numri i individëve në popullat nuk rritet shpejt, ata lind lufta për mbijetesë. Mbijetesa të përshtaturit, vetëm organizmat të cilët janë përshtatur me mjediset e tyre mbijetojnë, dhe tipari do vijë tek pasardhësit të transmetuara për mbijetesë. Pas një farë kohe, organizmat e papërshtatur do të shtuken pasi nuk janë përshtatur mjedisit, ndërsa ata të cilët do të ndryshojnë në mënyrë graduale do të mbijetojnë. Kjo përfaqëson atë që quhet teoria e përzierjes natyrore. Në figurën e mëposhtme keni dy zosh ose dy vëllëma, le të themi, ku njëri është nënshtuar përzierjes natyrore, dhe përshkruhet më së miri nga fjalët ligji i natyrës, përshtatje, evolucion, darwinizëm social, mbijetesë mbas përshtatjes, teori darwiniane dhe darwinizëm. Ndërkohë tjetri si mund përshkruhet nga një, po themi, përzierje e cila nuk është natyrore, është artificiale, në bazë njeriu, në bazë të karakteristikave për cilat ai ka nevojë ose nevojave të vet. Shembulli më poshtëm tregon rastin e fluturës Bison betularia, e cila është një flutur që jeton në mjedise në krye të Britanisë së Madhe ose të Anglisë. Shumë kohë përpara kishte një ngjyrë të purpur, ndërsa sot ka një ngjyrë të përterë, pasi vendi i industrializuar u mbulua me një shtresë smogu dhe për këtë arsye u detyrua flutura që jeton në përshtatje të kishte ose të ndryshonte ngjyrën e flatrave të saj në mënyrë që të mos binte në sy tek graviçari. Një shembull tjetër është edhe ai i rezistencës ndaj antibiotikëve. Si fillim, ne dim fare mirë që këto antibiotikë përdoren për çfarë? Antibiotikët përdoren për të luftuar bakteret, për të shkatruar ato. Në figurën e parë tregon disa pjesa më madhe bakterëve ngjyrë të verdhë, një me ngjyrë boqëri që tregon mbijetesën e saj. Më pas, si të shkatron dhe vetëm një ambienton, të gjitha këto do të shumohen, dhe këto baktere mund të transmetojnë gjenet rezistente ndaj antibiotikëve nga një bakter në tjetër, duke i bërë dhe të tjerat rezistente ndaj tyre. Po çfarë mund të themi ne për përzierjen artificiale? E thamë fare mirë që realizohet nga njeriu dhe bëhet në bazë karakteristikave të dëshiruara prej tij. Në figurat e mëposhtme jepen dy shembuj. Canis lupus ose urku, patjetër që është zbutur për të krijuar disa specie të shenjtë, siç është Canis domesticus apo Canis canis, për të mirat e veta dhe interesat e veta. Në të djathtën tuaj shikoni një lloj nisë specie karakteristike në agrikulturë, e cila mbashtohet për të siguruar jetëgjatësi më të madhe, si në zonat me thatësirë ose në ato zona ku rritja e tij është e vështirë të bëhet, dhe për këtë e përzgjedhur farat më të mira. Slajdi më poshtëm tregon një shembull të përzierjes stabilizuese, e cila është dukuri që ndodh kundër një ndryshimi të caktuar, nëse mjedisi ndryshon ose psohet në një mutacion. Figura e parë në rastin tonë tregon individin i cili u ndryshoi për malaria, por ende nuk ka shenja të anemie panositare, sepse qelizat e kuqe janë më së normale. Slajdi i dytë tregon dy forma evidente në ruazat e kuqe, dhe të tumbullatëve dhe ato në formë drapri, që e bën individin rezistent ndaj malarisë. Slajdi i tretë tregon që gjitha qelizat e kuqe të gjakut janë në formë drapri dhe individët janë gjithë rezistent ndaj malarisë. Kjo ka ardhur si pasojë një mutacioni të shkaktuar në nivelin e vargut beta, ku acidi glutamiku rrëmësot në valinën.
Përfaqësoj të treja raste tregojnë për individ normal që kanë gjenotipin e madhe në figurën e dytë për individ heterozigot ose mbartur dhe të tretën homozigot recesiv, pra të sëmurë. Slajdi i fundit patjetër që tregon ndryshimin midis seleksionimit natyror dhe atij artificial, ku i pari është një proces natyror, dakord, dhe sigurisht që është një proces i cili ndodh në gjithë botën, ndërkohë i dyti është më i limituar dhe është artificial. Një ndryshim tjetër është i pari është më gjatë në kohë, i dyti është më i shkurtër, dhe ndryshimi i tretë është sepse të mirat të cilat lindin sipas përshtatjes së species shfrytëzohen nga vetë specia, ndërsa në rastin e seleksionimit artificial shfrytëzohen nga njeriu.